Și cu șo. Bendita de las. He. Aqui baba na te. Tu ikin al por rui me pagu. Jo jo, e kputa. Haç me. O bobe. Era lek tat kekot, mi pagu çamat. O, çu çu çu. Pas pia jo te ku kakto? Si e, a je mirë të shje? Si e. Ma, mirë, mashallah. Me parti që po qëkojmë punë? Mirë, mirë. A, me fije, mirë, mashallah. Mirë, mirë, urdoni. Po, pak bërgjë ki të përrim, pak, diska. Po, sa janë? Diko njek, pësa e shumë 4850. Po, diska, mos më kanë qëllu fortima me veti. Lek, në të bërë rafsh, në të bërë 10.000 trosht, në t'ja pëket për njëherë. Hes, nuk ka problem. Ta më puna, për na do të mjë një mu njerëzve se anë. Hes, ka problem, se diskutojmë këtë punë, bële, hes. Me pas di që është pia jo të ty. Këtë bërë trosht, në... Hes, ka problem. Hes, hajde ti. Më s'kof shak të thuj djallit, në shtaj qëlloj në vata të jopi. Hes, ka problem. Hajde ti. Merë mirë që të fosh, mashallah. Adjo, adjo, parët për rrymë. Për një mu i ki, 25 euro. Far rrime, a ki një farë uniforme, një farë letë njëftimja. Që, inspektor më ki botë, s'kina dalë më një furë si për në shonë gjinja udhës. Po, qka pagu e rrime, hajtë parët bere ma shvetë. A ka mundësi edhe një ditë vlo, pra, me pritë me tesat të mbotë sociali, se s'ka ardhë anjo. Ka mundësi, ka, vishë për shkipë të akë futu në nëndë, tani ku dhe sociali pagu e ti. Po ka dole për burë më së gotë se vishë për një mujtë detë janë borqë? O, da ki kisë ta foli se që të 25, sa të 25, po më lidhën bolë. Ka dole për vlo më së gotë se grujnë e kam të smutë, gripin e ka, nuk kam drushka me ka vëzjarë me në fëtëftë. Që qëfarë që e timi? Pse a, musë ja kumë gjitë, unë e plakës ta unë e gripin, që mos me ta prej. Ani, ani, bërë në ti punë në tonë. Hec, hec, mos bërë lasë. E unë e bojë temën. Hec. Hej, hej, ku i të shku më në maqen? Hiq ma mështu shastrish nga pëtyne! Oj! Te krye punën tane, krye krye punën e vetë. Hej, hej, heke mërë ke qenë, heke, hej! Që s'pë të akputi, që po shdripi, vëq heke qenën t'lutë në. Te ke me necë aty, kjo ko me necë të dere sa t'botë socialin. Hej, heqë, u e s'pë të akputi, unë t'a paguj, vëq heke ke qenë, t'lutë në. Frekuenca rëqyëzë.